Ndërkohë që vazhdojnë të shpërdorojnë miliona lek për festime luks, artistët janë kundur këtyre shpenzimeve maramense, në një kohë kur vendi është në krizë dhe qytetarët po dalin në protest për rritjen e çmimeve. Nuk jam kundër ardhjes së një artisti këtu në Shqipëri, problemi është sepse kur vjen ai artist dhe sa e kanë të mundur ta shohin ato artist që vërtet e ndjejnë që janë artist, ardhjen e një artisti të cili do pagu, i cili do paguhet me një shumë maramonse me sa dëgjova rreth 650.000 euro. Ndërkohë që këto para pse mos ia shpërndash artit shqiptar për mënyrën e vajtueshme që ka arti shqiptar, domethënë këto ditë, edhe që mund ta stimulosh në një farmasë të paktën, nuk është se mund të jetë në një stimul shumë i madh, por çfarë rëndësi ka. Ti ja për shqiptarëve këtë gjë, do të thotë që ti të ngresh kulturën e kombit tënd. Kujt po ja ngre kulturën me ardhin e ti? Shumë duket një absurditet, nuk arrit dot ta konceptoj. Është shumë e vështirë, domethënë që kjo dhe si të thuash ti pret krah, domethënë që të vazhdosh një punë, të bësh diçka, vjen dikush dhe merr atë që s'duhet ta marrin, vot që ta marrin shqiptarët, pse mos ta marrin shqiptarët? Po çohen për protesta për një karburant, për një miell, për një sheqer, për një vaj që çohet. Tashti, dhe shkon i jep aty një shumë marramonse që është gati 300 milioni dollar, duket diçka absurde. Është shumë e vështirë. Shumë e vështirë është. Dhe kështu kam, nuk është se është era parë kjo, se kam parë shumë grupe të ardhura në Shqipëri, domethënë që paguhen me beqimet e kokës. Kuratori i artit Andi Tepelena vë theksin kryesor të shqetësimi gjithë shoqërisë për rritjen e çmimeve, ndjeshmërinë e thellë të shqiptarëve në ditët e krizës që prej kohësh ka pllakosur vendin. Tepelena ndalet edhe të mungesa e transparencës për organizime të mëdha, si ajo e koncertit të Malumës, ndërsa mbajtja e koncertit është koste e madhe për teksa paguesit shqiptar. Çdo ditë protestohet për krizën, për rritjen e skandaloze të çmimeve, pra ka një shqetësim mbar shoqëror dhe një koncert i tillë, domethënë në një moment të tillë, ku dhe gjithë bota është shqetësuar për atë që ka përndodhur në Ukrainë dhe ku shumë artistë kanë dhënë dorëheqje nga institucionet kulturore që drejtojnë në Rusi apo vende të tjera, në shojnë proteste, por dhe kanë anulluar koncerte për këtë moment dramatik që po kalojnë në populli i Ukrainës. Por ne është nonsens. Pra janë shqiptarët, shoqëria shqiptare që proteston çdo ditë aty tek përballë kryeministrisë, artistë, njerëz të fushës të kulturës, qytetarë të angazhuar e tjerë, ndërkohë këtu kemi një koncert i cili ka dhe në këtë gjë ka dhe një mungesë të theksuar transparencës si në çdo lloj aktiviteti tjetër, sidomos në ndërkombëtar ku kanë ardhur artistë apo hyje të botës së spektaklit, nuk ka pasur një transparent për shumën, për kostën që ne shqiptarët, taksapaguesi shqiptar duhet përballojmë. Në media qarkullon një informacion më së shumti që ka kushtuar rreth 1.400.000 euro. Se kjo është vërtet, do ishte vërtet një shifër skandaloze të mendosh situatën, kushtet që po përjetojnë artistët shqiptar, artistët e sektorit live janë lënë vërtet në mëshirën e fatit dhe janë në gjendje të dëshpëruar. Nëse këto para do ndihmoshin artistët lokal, ndihmoshin ata që janë të angazhuar direkt në prodhimin e artit dhe kulturës në vend, atëherë do ishte një gjë fantastike, por ndoshta lekët paguhen, shpenzohen kështu për 2 orë koncert dhe themi është një shumë e cila është sa buxheti i 3 apo 4 viteve për gjithë fondin për artin dhe kulturën, për organizatat të cilat operojnë në fushën e artit dhe kulturës. Dhe këtu lidhemi pastaj me një çështje që ka të bëjë me politikat kulturore, se sa vërtet shteti shqiptar mbështet prodhimin dhe artistët shqiptar. Po preferon show të cilët ka një impakt më shumë jashtë Shqipërisë sesa brenda Shqipërisë. Në këtë kontekst u mendoj se është një koncert që nuk do të sjellë asnjë vlerë të shtuar, edhe pse nuk paraqitet, sepse jeta vazhdon. Një jetë në skenë, krijuesi qindra këngëve, Gjergji Jorgaqi thotë se në këtë kohë, këto shuma të mëdha duhet të investohen për artin dhe jetën kulturore në vend. Mbase ai që e organizon këtë punë thotë që mbase s'ia vlen muzikantët shqiptar. Po ama vërtet të muzikantët shqiptar mund të jenë të varfër deri diku sepse e tillë është Shqipëria, të tilla janë kushtet, të tilla janë problemet akoma të pazbardhura apo të pabëra si thua në mënyrë të rregullt për të vënë ato pikat mbi i. Të paktën më stimuloj, se nuk është asgjë e keq që domethënë që të japësh kulturë vendit tënd. Domethënë ta stimulosh me para kulturën e vendit tënd sepse po nuk u ushqyen këto artistë,
si mund të vazhdojmë përpara, si mund të shkojë pasioni. Pasioni është një nisje fillestare, janë hapat e para që ti mund ta bësh atë punë me pasion. Por nuk mund të vazhdosh gjithë jetën pasionin pa u shqyer. Me çfarë? Si të vazhdojmë? Kjo është problemi shumë i madh është problemi. Nuk është era parë. Mungesa e një pakete mbështetëse për këngëtarët e muzikës live e atyre që po tentojnë tregun muzikor ka qenë një ngërçi pasgjithshëm mes institucioneve shtetërore dhe artistëve, ndërsa sipas Andit të Pelenës, fondet e përdorura për këngëtarin ndërkombëtar Maluma duhet të vijeshin në dispozicion të artistëve shqiptar. Ata që janë të prekur direkt nga kriza ekonomike janë kryesisht artistët e sektorit live, domethënë sidomos të muzikës, të cilët janë kanë mbyllur aktivitetet e tyre gjatë pandemisë dhe kjo pa të drejtë, sepse oraret kufizimit që janë vënë atyre nuk i ka dhënë mundësi të japin shfaqje. Nga ana tjetër nuk kanë pas asnjë mbështetje reale për këtë sektor, pra janë lënë në mëshirë të fatit për 3 vite me radhë. Në këtë ata bën dhe një protestë, mos harrojmë që bën një protestë fort para kryeministrisë para disa kohësh, por pjesë e tyre u dhunua, u arrestuan disa, u shoqëruan nëpër komisariate dhe u mbyt protesta e tyre. Kështu që nuk është se s'ka pasur reagim. Reagim ka pasur, por makineria e propagandës mbyt çdo lloj pakënaqësie, çdo lloj proteste edhe të këtij sektori. Kështu që nuk mbese tjetër vetëm se të strukturohet, të organizohet gjithë sektori për të ushtruar presion aty ku vërtet bëhet ndërtohen politikat kulturore dhe shpërndahen buxhetet. Ka disa përpjekje, sidomos janë sindikatat e aktorëve, të cilët kanë ndërtuar kanë strukturuar si lëvizje dhe janë marrë më shumë me ligjin për kineman, për qendrën e kinemas, të cilët e ruajtën autonominë deri diku të qendrës së filmit. Kjo është për të përshëndetur. Pra, shteti nuk ndërhyn direkt tashmë në vendimmarrjen që përsa i përket të qendrës filmit apo politika për kineman, por sektor tjerë mbetet shumë për të dëshiruar. Për shumë, mas harrojmë se artistët që punojnë në institucionet shtetërore, le të themi këtu teatri, operës dhe baletit apo teatrit e tjerë, janë vërtet në kushtet e një censure dhe vetë censure. Pra nuk arrin dot as të flasin, as të ngrejnë problematikat e tyre që kanë lidhje me pagat minimale, mbi kontratat, mbi statusin e artistit e tjerë, sepse rrezikojnë vendet e punës. Pra llogaritë nuk llogariten fare, domethënë. Një artist mund të ketë punuar 20 vjet, 30 vjet që ka dhënë kontributin për fushën e artit kulturës, kontribut publik të jashtëzakonshëm, por gjithmonë rrezikohen apo do bëhen nga puna. Kështu që duhet thyer frika, duhet thyer heshtje, duhet thyer frika, nuk ka formulë tjetër. I pyetur lidhur me heshtjen e artistëve dhe mos reagimin e tyre, Jorga që thotë se nuk është hera e parë që vendi ndodhet përballë kësaj situate, e se artistët era herës ndjehen të pafuqishëm për të ndaluar një vendim që është ndërmarr. Nuk është se bëjnë mirë që e heshtin, por janë mësuar tashmë me diçka të tillë, domethënë që ka ndodhur edhe shumë më përpara, edhe me grupe të tjera që kanë ardhur në Shqipëri që janë paguar me shumë amaramonse. Dhe askush nuk ka ngritur një gisht, nuk është hera parë domethënë që protestohet për këtë gjë. Do protestojmë prapë. Ja, protestuam. Do ndodhi e njëjta gjë. Mbas 2 vjetësh do vi dikush tjetër që do paguhet edhe më shumë se ky që po vjen tashti. Problemi është diçka që nëse kemi në dorë, është diçka që këta, qofse e vendosin diçka, e bëjnë dhe e çojnë deri në fund dhe nuk ka shanse që t'i ndaloj kush. Kështu ka ndodhur për herë. Artistët që Tepelena i cilëson si një nga shtresat më të varfra në Shqipëri, por reagojnë në format të ndryshme. Artistët janë pak të demoralizuar për faktin sepse janë lënë pas dore, janë ignoruar në gjithë këto vite, nuk merr parasysh zëri kërkesat, nevojat e tyre, nuk përfshihen në konsultimet publike që e ka për detyrë Ministria e Kulturës, bashkia të gjithë institucionet të përfshi artistët sipas kategorive të caktuara, nuk është ndërtuar një politikë kulturore për të mbështetur dhe ato që janë pagat minimale, qoftë për sektorin privat apo për sektorin e pavarur të artit dhe kulturës. Kështu që në këtë aspekt ata duke mos qenë të organizuar, të strukturuar në sindikata apo në shoqata të ndryshme, nuk ka mundësi të bëjnë një ushtrim, një presion. Megjithatë, për te kësaj unë mendoj se nuk është e vërtet që artistët po heshtin, një pjesë e mirë të tyre flasin, po në format ndryshme, jo duke marrë gjithë patjetër me dojmos megafonin në protestat që po zhvillohen çdo ditë në bulevardin e tyre, po qoftë në takime, në grupe të ndryshme, dhe kjo përbën një opinion publik, ndërton një masë
juridike. Një nga shqetësimet më të mëdha për muzikantin është sënimi së drejtës e autorit, mos vlerësimi saj dhe si rjedhoj edhe mos pagesat. Jorga që thotë se sa herë që ka ngritur zërin për të drejtat e autorit, duke ndjekur edhe rrugë ligjore, është kërcënuar. Ne jemi rebeluar prej kaq vitesh për të drejtat e autorit në Shqipëri, të cilat nuk paguhen fare, ose japin një shumë, jo simbolike, po një shumë minimale që është turp ta përmendësh, është turp ta përmendësh, duke krahasuar shifrat që dikur neve kur filluam në hapat e para në vitet 91, që paguheshim nga të drejtat e autorit me vlerat që ishin atëherë në sistemin e diktaturës, që ishin vlera shumë të vogla, po t'jap një shembull, ka qenë një dalje në televizor, ka qenë 256 lek. Në më thënë si që ka qenë atë kodë, në më thënë që i bje 256 lek të vogla, jo të më dhaja, dhe ka qenë 65 lek dalja në radio. Në më thënë një transmetimi, një këngë, prej 4 minutash, paguaj me kaq lek. 65 lek, kurse në dalja në televizor ishte, ka qenë 256 lek. Dhe ne arrinim, njërë 6 muaj, të mernim rreth ke, ma të shifrë në atë kohë, mershim rreth 250.000-300.000 lek. Njërë 6 muaj. Po ama, gjithë shka paguaj, po sot, me sa di nga dhënat, për mënyrën se si mbledh lekët Alba Autori, është një dalje për shembull në televizori imja, pra ato 4 minuta, është rreth 10.000 lekë të vjetra. Ose një dalje në radio, një transmetim radio, është 3.000 lekë të vjetra. E kupton tash se sa herë transmetohet një këngë dhe çdo të thotë sa duhet marrë, që i bie domethënë me një llogari të vogël që kam bërë unë, janë minimalja po të them fare, rreth 12 milion në 6 muaj. Kush i jep këto lek? Kush i merr këto lek? Ku shkojnë këto lek? Asnjë hetim. Kam denoncuar përpara 4 vitesh në prokurori, agjencinë për të drejtat e autorit, Alba Autorin, dhe askush nuk u prononcua. Kush u pagua që u mbyll goja? Me këtë merresh? Me këtë merresh? Tu janë bërë gjithë mafioz, duke nisë që nga pastrusit e deri te ministrat janë bërë gjithë mafioz. Kujti flasësh? Ku ta ngre zërin? Me qindër i kam ato mesajet e kërcënimit në për telefona. Me qindër. Qa të bëj? Kur të bëj një denoncim prokurori, të vjen një mesaj kërcënimi, kujtja bëj denoncimi për këtë mesaj që më vjen mu? Kujti drejtohem? Kush do më broj? Si mund të vazhdoj? Kam fëmijë, kam shumë gjëra të tjera. Çdo kush trëmbet, është normale që trëmbet. Sa haqë se po merrem me veten, se i them bujrum, le di kush është më i miri. Problemi kam tjerë nga mrapa, kam vagona, nuk jam vetëm si lokomotiv. Tepelena shpreson edhe në reflektimin e komunitetit artistëve, sidomos lidhur me fondet e akorduara për artin dhe kulturën, aktivitetet me shpenzime maramense, kuratori artit i sheh si show dhe propagandë. Pari që të kërkojnë më shumë transparencë se si shpërndahen fondet, buxhetet e bashkisë për artin dhe kulturën, domethënë, edhe të bëhet të ndërtohet një grup presioni i fuqishëm mbi sa i përket politikave kulturore për mbështetjen e prodhimit të vendas, për mbështetjen e artistëve të vendas, sepse duke qenë se këtu po flitet për të kursyer para nga të gjitha fushat për të ndihmuar shtresat në nevojë, siç mund të jenë pensionistët, siç mund të jenë ata me aftësi kuzuara, unë mendoj se artistët janë shtresa më e varfër sot për sot, artistët dhe studentët. Kështu që nëse ka mungesë vëmendje të tillë dhe paratë shkojnë për show, për spektakël që janë të përkohshëm dhe nuk lejnë ndonjë një gjurmë as në zhvillimin e kulturës, atëherë këtu kemi bën thjesht me një show, një propagandë të madhe dhe nuk ka asnjë impakt social ekonomik tek aty ku do të shkojë vërtet, tek ata që krijojnë edhe që pagojnë taksa rregullisht në këtë vend. Kështu që në këtë aspekt nuk ngjelet se të them që ti shkoj deri në fund transparencës mbi këtë gjë dhe të nxisë një reflektim tek komuniteti artistëve për tek e gjithë shoqëria shqiptare se si janë ndërtohen politikat kulturore për mbështetjen e artit kulturës e artit të kulturës në vend. Këngëtari kërkon veprim nga ana e institucioneve. Në qoftë se ka drejtësi, SPAKU duhet të veprojë vetëm kaq. Vetëm një sy të fusi këta tabulatet e Alba Autorit dhe do shofi vjedhje maramonse. Askush nuk e hap gojën. Sepse dy veta marrin lek, një tjetër smer. Sepse ai thot për shembull që nuk jetë transmetuar televizor. Unë jam transmetuar televizor. Si e ndoqët atë transmetimin tim? Ku e monitorove ti?
ku e monitorove? Ti s'ke as monitor, as televizor, domethënë ta ndjekësh domethënë transmetimin tim se ku jepem unë. Lek që mblidhet se nuk e di se ku shkon. Lek që nuk paguhet dhe nuk jep llogari kush. Ngritja e zërit nga artistët është etike për një shoqëri, ndaj Tepelena kërkon praninë e tyre nëpër protesta dhe zërin e tyre sa ajo që flitet për kauza të rëndësishme për artin dhe për te i ti. Nëse artistët bëhen bashkë 20, 30, 50 artistë, unë them se nuk ka qeveri që ja del, domethënë. Dhe sepse kanë opinionin publik me vete. Mjaft të shohin kolegët tanë në Kosovë, të cilët janë shumë të solidar me njëri tjetrin dhe ku bashkohen bashkë, çdo ministër është i detyruar të dëgjojë dhe të pranojë shumë nga kushtet të cilët ato vendosin. Në këtë aspekt nuk uroj që mbas këtyre ngjarjeve që po ndodhin këtë ditë, gjithë problematiket që po shoqërojnë shoqërinë shqiptare dhe artistët të marrin atë situatë flamurin e protestave, të protestojnë të ngrenë zërin fort, sepse njerëzit ka nevojë për ata, sepse janë shtesa më e dashur e shoqërisë, shtesa më e drejtë, më e sinqertë dhe janë shumë të dashur. Në këtë aspekt shoqëria ka nevojë për artistët më shumë se sa artistët për shoqërinë. Ndaj ka një rol mision të jashtëzakonshëm në këtë moment kritik që po kalojmë ne, që po kalon bota. Ngritja e zërit nga artistët, nga intelektualët, përse i përket gjithçka e padrejtësive që po ndodhin, padrejtësive sociale, është jetike për një shoqëri post-totalitare siç po kalojmë ne. Pra, janë ata që bëjnë rolin e dizidencës kulturore, le themi, të dizidencës kulturore, por e vënë në pozitë vështirë çdo qeveri. Kështu që s'kan çfarë tumbin artistët. Theksoj aty që këtu kemi të bëjmë me një moment kritik që po kalon gjithë shoqëria, bites dramatik, do thoja, ku shumë njerëz rrezikojnë vendin e punës, shumë artistë rrezikojnë të ngelen pa punë, po marrin rrugët e kurbetit, migracionit për tiku se nuk kanë një mundësi për të jetuar këtu. Në këtë moment lypset një shtrëngim rradhësh, le themi, një aleancë e fortë midis komunitetit artistëve dhe qytetarëve. Vetëm kështu mund të dalim që të detyrojmë qeverinë që të ulet, të dëgjojë një herë, se ne kemi nevojë na dëgjojnë një herë, të ulet dëgjojnë dhe pranoj kërkesat që ka ky komunitet. Sa herë që flitet për mbështetje financiare nga ana e Ministrisë së Kulturës apo instancave të tjera shtetërore, artistët janë të pakënaqur. Marrin legët që kanë xhepi, të japin mbështetje financiare. Kjo është një paradoks i marramëndshëm fare, nuk di çfarë të them. Nëse unë dua për shembull, apo t'jap një shembull, dua t'jap një koncert në Pallat Kongreseve. Për ato 2 orë që unë do marr sallën me qera, është 4500 euro. Do bëj skenografin, do 5000 euro. Do marrësh fonin, do 8000 euro fonia. Do bëj flyers, do bëj reklam. Ti hapësh televizionit reklam për një muaj, do 9000 euro. E kupton? Do të thonë që në hapat e parë unë jam me kokë poshtë, me kokë në grop. Sa do shesun, me ato 2000, ja të themu sa vënde ka Pallati Kongresit, se e di shumë mirë gjitha sallat e Shqipërisë sa vënde kanë, se kam dhënë shumë koncertet në to. Dhe Pallati Kongresit ka 2026 vënde me gjithë ulcet e lojëve. Sa ta bësh biletën? Sa mund t'ja bësh biletën shqiptarit? E bën dot biletën 50.000 lekë për dalë me fitim? Kur, në asnjë mënyrë, është pa mundur. Maksimumi, bileta më e madhe që mund t'ja shesë shqiptarve këtu, 10.000 lekë për muzikën shqipe, se kur vin tuaj tuaj pagojnë edhe nga 25, pagojnë edhe nga 50, edhe nga 250. E kupton absurdin? E kupton paradoksin dhe çfarë them? Kjo është logjika e të bërit të punëve në Shqipëri, është mbrapsht. Sa të sallun për shembull të Pallatit të Kongresit përpara se të futem për të dhënë koncert, do ta marr dhe me qera për të bërë prova me grupin dhe duhet një muaj përpara, po vetëm një orë aty është 300 euro. E kupton sa orë më duan mua për ta mbajtur atë sallë? Sikur nga një orë në ditë ta mbaj, i do 3000 euro deri në fund të muajit. Është paradoks shumë i madh, janë domethënë harxhimet. Nëse do të marrësh përsipër një till, një koncert, kush guxon të bëj koncert? Dy veta që kanë guxuar, dy veta kanë rënë me kokë poshtë. Dhe kush e ka bër? Ka pasur sponsor shumë të fuqishëm nga mbrapa. Kan dalë me humbje, por lekët i kanë marrë nga sponsori. Ose nga bashkia. Ose nga bashkia. Kushdo që ka qenë. Sponsori kushdo mund të jetë, kupton, një firmë private, bashkia, sponsor. Artistët kërkojnë vëmendje ndaj artit, ndërsa thonë se në një shoqëri demokratike, të parët janë artistët ata që duhet të rebelohen me situatën që po kalon Shqipëria këto kohë.